Mirë se vini në kanalin ton në sot diqka. Tema e sot me është, fëmija zgjohet sa po e vendos në krevat. Qfar të bëj? Pas jeni lodhur duke e mbajtu në kra apo në gjipë për shumë minuta fëmijën tuaj, në mënyrë që të bjerë në gjomë, ndodhë që sa po e vendos në krevat, a i filon të qaj dhe të zgjohet sërish. Pra ja ku jemi sërish në filimë. Kjo është frustruesre për shumë prinder, sidomos nëse jeni duke pritur më atë moment për të ngrë një vakt, për të bërë një dush, apo thjesht për të uqetsuar disi. Si duhet të veprojmë që fëmija të mos gjohet me një herë? Si fillim, duhet ju themi se duhet të tregoni shumë dorem. Bebet janë të zgjuara dhe ka nevoj për vëmendje. Nësa ata do të qojnë dhe ju do të jep një me një herë dhe gjithmon atë që kërkojnë, ata do të vazhdojnë të qajnë gjithmon. Por ju nuk duhet të nënkuptani të qarën e fëmijës tuaj si një teke. Do njëherë ka adharë syet pse qanë. Ajo është një mënyrë me të cilën bebi juaj mundohet të komunikoj me ju. Ju si prind duhet të kuptoni nevojat e fëmijës dhe mënyrën si funksionon gjumi të kata. Ja disa këshilla se si të veproni në rastet të tila. Konkretisht, fëmijës i duhe në rreth 15 apo 20 minuta ko të bjerë në gjumë të thellë. Që do të thotë, deri në atë moment, a i mund të zgjohet me lehtësi. Nëse bebi juaj është i përsa lindur, disa javësh, këshilohet të vendosit në krevatin i ti pas i ka rënë në gjumë. Pra duke e mbajtur ju, fëmija ka fjetur dhe pas taj mund të avendosni në krevatë. Ndërsa, nëse fëmija është pak më i rritur, duhet të vendosni në shtrat, diri është gati për gjumë, por ende nuk e ka zër gjume. Kështu fëmija juaj, nuk do të zgjohet vazhdimisht për të kërkuar të flej në kraha tuaj, apo për të pirë qumësht. E mba një fëmije në gji dhe në kra për një kote caktuar, në mënyrë që të marë sa më shumë dashuri dhe ngrosi nga ju si sinën. Nëse do të avendos një bebe në shtratë, dirisa e është gati për gjumë, por është e ndë izgjuar. Ju do të bëni të mundër që ajtë të mos në dijet keqë, kur të kaloj nga krahatu ajtë të, të ngrotë drejt shtratit që normalisht është iftotë. Në kuptim figurativ. Mësojeni të vetë që të sohet fëmijën, por me kujdes. Kjo nuk në kuptonë ta lini fëmijën tuaj të qoj para aguar. Por ju duhet ta bëni fëmijën tuaj të ndihet mirë me mënyra të tjera. Për shembull, duke i përgdhelur shpinën, kokën, duke e puthur, ledhatuar, në këtë mënyrë fëmia vetë qetësohet. Për ta gjetur mënyrën se si ti përgjigjeni fëmijës, ndërsa e mësoni të vetë qetësohet, duhet të provoni disa herë dhe të keni durim derisa të arrini qëllimin. Instikti i nënës është më i fort nga se që mendoni. Edhe nëse nuk do të lini lodhjem psikologjike t'ju në të jeni të sigur se do t'ja dilni, më së mire që të keni një bebe që fleqet për gjatë gjithë natës.